Në një forum të mbajtur në Tiranë i përqendruar në fuqizimin e bashkëpunimit ekonomik midis Shqipërisë dhe Turqisë, kryeministri Edi Rama ftoi bizneset turke të rrisin investimet në vend duke theksuar rëndësinë e lidhjeve të qëndrueshme tregtare dhe ekonomike. Ai e përshkroi marrëdhënien si një autostradë suksesi që lidh Stambollin me Tiranën dhe përforcon korridorin lindje-perëndim duke përfshirë portin e ri të Durrësit dhe korridorin e 8. Dhe nesër të ndërtojmë një autostradë suksesi midis Bosforit dhe Adriatikut, sepse kjo marrëdhënie nuk është thjesht ekonomi. Kjo marrëdhënie është vllazëri, është besim, është një bashkëudhtim drejt ardhmës. Ura që sot lidh Stambollin me Tiranën është më e fortë se kurrë. Ura që sot lidh Turqinë zyrtare, Ankaran me Tiranën zyrtare është më e fortë se kurrë. Një urë që bashkon dhe që e bën më të shpejt dhe e bën më të lehtë. Edhe lidhjen e lindjes me perëndimin përmes korridorit të 8 dhe portit të ri të Durrësit, por njëkohësisht që lidh historinë me të ardhmen. Në të njëjtin takim, zëvendës kryeministri Belinda Balluku i bëri thirrje biznesmenëve turq ta shohin Shqipërinë si një vend me potencial real për investime fitimprurëse. Ajo theksoi se investimet e ardhshme nuk do të jenë me gjeste solidariteti si në vitet e para të demokracisë, por nisma ekonomike që gjenerojnë të ardhura dhe vende të reja pune. Në dorë, investoni tani. Nuk do të bëheni pishman, siç e themi edhe në Shqip duke përdorur një nga fjalët e shumta turke. Edhe vetë presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, pak ditë më parë në Shqipëri, i bëri thirrje të gjithë investitorëve europian që sot është koha për të investuar në Shqipëri. Investoni jo si një gest solidariteti, ashtu siç e keni bërë në vitet e para të demokracisë në këtë vend, aq më pak si një akt barmirësie, por si veprimi më i zgjuar që dikush si ju mund të bëjë sot për të rritur më tej biznesin e tij. Sipas të dhënave të fundit, Shqipëria ka 578 biznese me pronësi turke dhe 80 sipërmarrje të përbashkëta me stokun total të investimeve që ka arritur 1.3 miliard euro.